keshin vetëm një qëllim, lirin dhe vetëm lirin. Sot, atë lirin që ata e pagun shtetë me gjatë, e gëzojnë ne të gjithë, e gëzojnë edhe fëmijët e Skënderit. Të nduat pranishëm, kanë nderin dhe kënaqësin, që sot këtë të bimë për këtë morë, në emër të dy familjarëve të dëshmorëve të kombit, Skënderi Gjithë dhe Fitim Doroku, ta marrë fjallën vajzë të dëshmorëve të kombit, Skënderi Gjepi, Agnesa. Në emër të dy familjeve, ju përshëndet dhe ju falenderoj gjithve që keni qitë kohë dhe keni ardhë të që t'i kujtojmë dy dëshmorët, Skënderi Gjepi, Komandant Hekuri dhe Fitim Doroku në fitën, në 16 vjetorë në rënjë të heroike të tyre. Kush do ta kishte mendu para 16 vite që ne do të mund jetonim pa ta? Që ne sot do të jemi kaq të fortë. Për në fakt, ata janë vetë forca jonë. Sa dit që këto 16 vite munges në adjegje në shpirtin e na përvlojnë, kur i kujtojnë veprat dhe idealet e tyre, në bëhet zemra maqë. Po i kujtojmë ata të dy pikrish në vendin ku ata para 16 viteve u bënd flamurë. Në vendin ku ata u ngritën si një shqiponjë së bashku, ku njëra anë ishte fita e tjetërën skenda. Ata në Elana Manet që të anglisim një flamor, që t'i kujtojmë ata të dë dhe gjithë dëshmorët e tjerë. Mos ta harrojmë luftën, të pagjeturit, masakat. E mbi gjitha, ta vlerësojmë atë që ne sot e gëzojmë falë tyre. Lavdi Skënder e Gjepit, lavdi Fitim Durakut, lavdi gjithë dëshmorëve të kombit. Lavdi. Po kemë fitë? Po të pëmshimi ka të mëjtë. Ha?